Përshëndetje. Vazhdojmë se edhe ajo që ka në kamit, shumëzimi dhe pjestimi i numrave kompleks në formë polare. Në që se numrat kompleks janë vonë pra me intensitetin e ti edhe me kandin, pra numri kompleks në formë polare, është kur dihet pe origjinës gjatësia tine edhe kandi. Në qoftë se i kem dy numra kompleks, z1, pra moduli numrit z1, e j fini, plus z2, e z2 që është numri kompleks z2, e j fi 2, atëherë përdojmë me gjithë shumëzimin e dy numrave kompleks. Shumëzimi i numrave kompleks të forma polare është shumë i thjeshtë, pra e kem z1 e në j fi 1 herë z2 e në j fi 2. Modulet shumëzohen z1 herë z2 e j kandët mbledhen f1 plus f2. Pra, në qoftë se i kem dy numra kompleks, për shembull do bëjmë herë s1 barazi me 3 e j në pi të gjashta, edhe z2 5 e j në pi të katërtat. Po dojmë në logarit shumëzimin e tyne, z1 herë z2, është e barabartë me 3 herë 5 herë e në j pi të gjashtat plus pi të katërtat. Pra, 3 herë 5 është 15 e në j e musi përbashkët për 6 edhe për 4. Për 6 edhe për 4. është 2, 3, 2, 2, 1, 3, 3, është 12 që 2 herë 3, 4, 12, është 12, 612 shkon 2 herë, 2 pi, plus 412 shkon 3, 3 pi, pra e kem 15 e në j 5 pi të 12. Kjo është shumëzimi i numrave kompleks në formë polare, edhe me një shembull, me një herë për ilustrim, edhe ta shpjegojmë edhe pjestimin e numrave. Pra, nëse dojmë me bërë z1 thyer për z2, modulet pjestohen, pra z1 është thyer për z2, e përshënojmë e j fi 1 thyer për e j fi 2, pra z1 thyer për z2 modull vlera absolute tyne, pra kem e në j fi 1 minus fi 2. Në qoftë se dojmë një të shembull që ta, me bon pjestimin e dy numra, pra z1 thyer për z2 është e barabartë me z1 është 3 thyer për 5 e në j e kem pi të gjashtat minus pi të katërtat, edhe një herë vazhdojmë, z1 thyer për z2 është 3 të pestat e në j e mrusi përbashkët përsëri 12, e kem 2 pi minus 3 pi, e njëjta, pra kem 3 të pestat e në j, 2 pi minus 3 pi është minus pi të 12, pra është e barabartë me 3 të pestat e në minus j pi të 12. Në qoftë se dojmë me zgjeru si numër kompleks, atëherë e shkruajmë 3 të si numër
me sinus dhe kosinus, e shkujmë kosinus i minus pi të 12 plus j sinus i minus pi të 12. Dihet se funksioni kosinus është funksion qik, pra kosinusi negativit është pozitiv, pra kem 3 të 5 kosinus i pi të 12, ndërsa funksioni sinus është funksion tek, pra ky minus i del përpara dhe minus i j sinus i pi të 12. Kjo është pjesëtimi i dy numrave. Këtu ke mujtë edhe këtu pa problem me vazhdu, me thonë këtina është 15 kosinus i 5 pi të 12 plus j sinus i 5 pi të 12. Kjo është sa i përket shumëzimit dhe pjesëtimit të numrave kompleks në formë polare, në qoftë se në formë polare, shumëzimi e pjesëtimit plus edhe me nga një shembull për ilustrim. Besoj që nuk ka këtu në diçka që do t'i habit në zonë, pse ose së në pse se shumëzimi do më thonë argumentet mbledhen, te pjesëtimi argumentet zbritën, sikur se që është pëzëmin po thejmë edhe te shumëzimi i fuqive, kur jem shumëzimi i fuqive kem mbledhje, kur kem pjesën e fuqive kem ndryshim zbritje, e kështu. Ju falenderoj për vëmendje, shihemi në skarimi tjetër.